Konsideroj që jemi model për prokurit tjera, për një qasje transparente edhe një koordinim edhe mirë kuptim të jashtëzakonshëm me të gjithë aktorët. E poshtë edhe me shoqërinë civile, me gjitha mediumet, me qytetarët. Konsideroj që paraqitjet e mia të shumta televizive, të drejtë për drejta, paraqitjet në webfaqen e portalit të sistemit prokurorial, të cilat paraqisim analiza krahastuese dhe grafika mbi trendin e veprave penale dhe arritjet tona, paraqitjet e zëdhënësit të kësaj prokurorie, të cilat janë non-stop, domethënë në kuadër të interesimit të qytetarëve dhe opinionit publik. Konsideroj që jemi një prej prokurorive më të hapura dhe qëllimi jonë është që të shpërfaqim dhe pasqyrojmë punën e kësaj prokurorie, ta rrisim imazhin e prokurisë dhe sistemit prokurorial, pa me dyshje ta fitojmë edhe besimin e qytetarëve, të cilët t'ju dëshmojmë dhe t'ju tregojmë që prokuria themelore në PEJ i mirëpret secilin dhe ju garanton secilit një hetim të mirëfillt, profesional dhe efektiv. Kryeprokurore, sa është e vështirë me qenë gru në pozitën e kryeprokurorit në Kosovë? Ashtu si që jeni në djeni, jam e vetmja grua kryeprokurore në kuadër të sistemit prokurorial. Për mu ka qenë sa vlerë, përgjegjësi, nder për me ushtru këtë detyrë, është edhe përgjegjësi e dyfishtë. Fillimisht si grua, kom dashur që ta t'jem model për vajzat dhe gratë tona të cilat dëshirojnë që nesër do të rreshtohen që ta arrijnë një karrierë në sistemin prokurorial, që nuk është e pamundur dhe që është sfiduese. Sigurisht që një mendim ndryshe shpeshherë në mesin dhe shoqërinë tonë nuk pranohet, megjithatë, në asnjë moment nuk është e pamundur. Konsideroj që rezultatet e mia, të cilat janë të prekshme, të pasqyruara, të qarta, tregojnë se edhe një grua kryeprokurore mund ta kryejë detyrën ndoshta më mirë se sa një burr, ndoshta jo, po patjetër më mirë se edhe një burr kryeprokuror. Nuk do të ketë, besoj që hamendësime në këtë drejtim. Jemi në një shoqëri edhe në një periudhë kohore ku gjithçka është duke u zhvilluar dhe kështu që nuk do të mbesim në këtë kontekst që një grua nuk mund ta kryejë punën mirë apo nuk mund të jetë lidera apo udhëheqëse në një institucion publik siç është prokurori i shtetit.